Trajneri i Vllaznis Miguel Memedhej ka folur para mediave në prag të ndeshjes që Kuqe Blu do të luajnë në transfer ndaj Erzenit. Tekniku i Shkodranëve u shpreh se skuadra do t'i vlerësojë maksimalisht Shijakasit, duke shtuar se është një takim delikat, por gjithsesi theksoi se do të marrin maksimumin ndaj Erzenit. Memedhej foli edhe rreth situatës së dëmtimeve në ekipin e tij, ku Juric dhe Krymi nuk do të jenë të gatshëm, ndërsa Çeshmediev është akoma në dilemë. Vetëm dhem kam bërë shumë mirë, detyra jonë është tani më të mendojmë për ndeshjen e Erzenit, çka realisht i gjithë fokusi shkon aty. Dhe duke qenë që gjithë fokusi shkon aty, djemët kanë bërë mirë gjatë procesit të këtyre dy ditëve në lojë. Ajo çka është pozitive dhe vlen për të theksuar është që atmosfera në skuadër është e mirë. Djemët po punojnë dhe ne si staf jemi të kënaqur nga kjo pjesë sepse na jep besim për të pasur një vazhdimësi në lojë dhe në rezultate. Dhe Juric nuk do të jetë nesër, ndërsa Çeshmediev ka pasur temperaturë, dije dhe pardije, më falni, nuk është stërvitur me skuadër. Dije ka hyrë me skuadër, por nuk ka qenë në gjendjen e tij optimale më të mirë, të mundshme. Çka e ka penguar pak për të bërë gjërat në teren. Trajneri Memedhej foli edhe për Mercaton, ku tha se prejt edhe një futbolist të fundit, ndërsa foli edhe për sulmuesin brazilian të afruar së fundmi Bruno Gomes. Kemi edhe një prurje të re. Bruno ka qenë lojtari i fundit, është tërvitur në dy ditët e fundit me skuadrën tonë, nuk është në gjendjen e tij optimale më të mirë të mundshme, por që ka gjërat pozitive që na pëlqejnë nga stërvitja, është lojtar zone, fleksibël aty, por që nuk bën punën e bekimit, kohën e presionit, pressingun e fortë, lart, që do të na duhet, edhe besoj të gjithë lojtarët në një strategji apo në një tjetër do t'i përdorin për klubin Vllaznia. Ndërkohë, në anën tjetër, Esat Mala tha se do të vazhdojë të japë më të mirën e tij në çdo ndeshje për Vllaznin, ndërsa u shpreh se janë përkushtuar maksimalisht si ai, ashtu dhe futbollistët për të marrë 3 pikësh ndaj Erzenit. Besoj që kam dhënë më të mirën dhe do vazhdojë të japë më të mirën, por që pres akoma më shumë normalisht nga vetja si në çdo ndeshje tjetër. Timi njohin normalisht ekipin e Erzenit, ka pasur ndryshime, por u vret edhe në ndeshjen e parë që duket sigurisht edhe ai Erzeni i vjetshëm që lufton deri në fund. Ne do futim në fushë që të luftojmë për çdo duel, edhe pastaj në fund fundit do ja lëmë fushën çka do ndodhi. Por ne jemi përgatitur shumë fuqishëm sepse e dimë nga viti i kaluar, besoj që do jemi në fushë shumë rigoroz edhe të luftojmë për njëri tjetrin. Po ashtu normalisht çdo ekip futbolli po edhe identiteti i Vllaznisë është dëshira që të luajmë në sulm, të mundohemi ta bëjmë sa më mirë dhe të shohim nesër. Ndeshja me Erzenit dhe Vllaznisë do të luhet ditën e nesërme në Rrogozhin, duke nisur nga ora 16 dhe padyshim që Kuqe Blu do të synojë një tjetër 3 pikësh.